atyre që dalin në rrugë dhe dalin se janë në drejtën e tyre, s'ka asnjë problem. Dhe që kërkojnë rritje pagash opshe. Në emër të gjithë pedagogëve ju them që nuk jeni mësues. As mësues gjimnazi, as mësues nëndëvjeçare. Nuk jeni as mjek, as infermier në shërbimin shëndetësor publik. Gjithë këta, nuk jeni as punonjës policie, nuk jeni as ushtarak, nuk jeni as në punës civil, si jeni as pensionist, jo, të gjithë këta marrin një pagë apo një pension fiks. Ndërkohë që pedagogët janë në një hapësirë të ndërmjetme midis mbështetjes shtetërore dhe horizontit ku mjafton të duash dhe ja bën vetes rrogën edhe 2 fish, edhe 3 fish, edhe 4, edhe 5. Me fondet e tjera. Cilat janë fondet e tjera? Janë fondet e vetë financimit, janë fondet europiane, janë dhe fondet e universiteteve të tjera, private, ku shkohet, bëhet dhe mësim, edhe nga, po është një, dhe këtu nuk duhet të thellojmë se ndërkohë këtu ka një histori tjetër, të pagave të deklaruara pjesërisht. Kemi paga që nuk përkojnë me të vërtetën. Por kjo është temë tjetër. Këtë nuk e kam këtu për të ngritur probleme, e kam për të thënë se sa shumë potencial ka universiteti dhe këtu ka një fakt. Përpara se ne të futeshim procesin e ndërkombëtarizimit dhe përpara se sa leadershipi i Universitetit të Tiranës të ndryshonte, ne kishim 45 pedagog që kishin pasur një akses në fondet europiane, me projekte. E dini sa kemi sot? Universiteti i Tiranës ka rreth 800 pedagogë. Janë mbi 400 që kanë financim ekstra. Fal meritës tyre, fal punës tyre, fal angazhimit, brënda për brënda strukturës, dhe fal faktit që nga ne e nisëm këtë fazë tjetër pas zgjedhjes së rektorëve të rinj me fondet europiane, kemi bërë një kapërcim të madh. Mund marrim akoma shumë më tepër. Por ama ishim të fundit në fund pusit. Sot nuk jemi ndër të parët, por ama jemi duke hedhur hapa falë angazhimit pedagogëve, falë angazhimit të rektorëve, falë angazhimit dekanëve, kështu që ne do të bëjmë një rritje pagash të mërkurën atentin, kur është mbledhja qeverisë, për 7%. Por ama, do t'i njohim universitetit drejtën e një tavani për të rritur më tej pagat e pedagogëve sipas vendimarrjes vet. S'mund të ketë për botën akademike një pagë opshe, të gjithë njësoj. Nuk janë të gjithë njësoj. Ata të tjerët po. Universiteti jo është autonom, është jeton dhe punon dhe zhvillohet në një hapësirë të ndërmjetme midis shtetit si mbështetës dhe tregut si ofertues. Kjo që bën Ministria e Bujqësisë është rezultat i një procesi të nisur që ne të vazhdojmë të thellojmë atë paktin për universitetin ku institucionet qendrore apo institucionet të tjera, jo vetëm ministrit, t'i drejtojnë universitetit për të marrë shërbime mendje. Nuk kam pse të shkojnë të kërkojnë në treg,
ku sidoqoftë dhe aty pedagogët janë prap, po s'poj llogarisë ato, konsulencat e tjera, se ato janë punë private. Duke u drejtuar universitetit, ne edhe marim një produkt si ky i trajnimit fermerve, që është një produkt goxha i rëndësishëm dhe të cilin fermerët do të nuk e marrin dot vet. Por edhe universiteti merr një tjetër mundësi financiare. Pse është sot AZBR-ja e Shqipërisë e parë në rajon? Për thithjen e të gjitha fondeve europiane. Ishim të fundit, ishim ngrop. Zero fare, nuk pse? Se erdhen këtu fermer nga hëna. Jo, fermerët janë po ata. Erdhen këtu si përmarës bujësie nga Europa, jo, janë po ata. Po sepse këtu u investua pikërisht në lidhjen mes nevojës fermerit, nevojës si përmarësit dhe dijes për të bërë projektet e dura, për të bërë aplikimet e dura, etjere, etjere. Dhe si u bë kjo, u bë duke rritur kapacitetet e dijes në AZBR, por dhe duke stimuluar pikërisht këtë ndërveprim. Por ne fare mirë këtë gjë mund ta bëjmë në universitetin. Fare mirë këtë gjë ne mund ta bëjmë në universitetin. Fare mirë në këtë fazë të re ne mund t'i themi universitetit, na jepni edhe këtë shërbim, jo neve, po jepja një fermerëve këtë shërbim. Kush do të aplikojë në fondet europiane dhe universiteti, ata pedagogë cilët hynë në këtë proces, marrin të ardhurat e tyre. Pse i marrin studiet dhe konsulences? S'kishte bërë vaki që kishte këtu studio konsulence të interesuar për këtë punë, por ja që u fut, u krijua një treg. Këtë treg, ne ta tërheqim këtu. Dhe është në interes të përbashkët, ne duam të stimulojmë dhe të motivojmë juve, pedagogët. Pse? Që ju të kaloni të bëni gjithë transferimin e dijes tuaj tek studentët, por ama ndërkohë ta bëni këtë duke qenë financiarisht gjithmonë më të motivuar. Dhe kështu, për ta mbyllur këtë pjesë, nuk ka mundësi, është kundër sens, është antihistorike dhe është antilogjike dhe është komplet e papranueshme që të kërkohen opshe nga ky komunitet, flas për komunitetin e universitar, nga qeveria, gjëra të cilat duhet jenë të ndara së bashku, se për ndryshe për qa është autonomia? Për qa është zgjidhni ju bardhin dhe jo konkurentin apo konkurentet e ti, për qëfar? Po të mos ishte autonomia, bardhin nuk e zgjidhja unë, se bardhin shme pëdën. Normal. Por unë bashkëpunoj me Bardhin Shkëlqyshëm, sepse partiti lëm të dera dhe këtu meri me fidanët dhe me farërat, dhe me tardën. Por ama, e sjellë të shëmbull për të thënë që pikërisht sepse juve vetë qeveriseni. Tani, ti jesh një komunitet që vetë qeverisesh. E të thuash, unë autonomin e dua për të mos dhënë asnjë llogari, askujt. Ama të gjitha tjera ti dua nga ty o shtet, nga ty o qeveri, kjo nuk bën sens. S'bën asnjë sens. Dhe për më tepër, është pastaj absurde që të kërkohen sot qiqra në hell në raport me kohën që jetojmë. Në raport me kohën që jetojmë, ndërkohë që shërbimin që jep universiteti, nuk e kemi kudo aq të mirë, se po ta kishim kudo aq të mirë, nuk do kishim universitete në territor që kanë gjithmonë më pak student. Dhe këtu nuk është rasti i Universitetit Bujqësor. Rasti i Universitetit Bujqësor është i kundërti. Është budallëku i idesë se po të vish të studiosh këtu, nuk ke perspektivë. E kundërta është e vërtet. E kundërta sa më shumë të kalojnë vitet, shikoni kohën se si po vjen, aq më shumë do të vlerësohen njerëzit që kanë dije për ushqimin, për prodhimin, për përpunimin e ushqimit, për mjedisin, për ujrat, për burimet. Pra, në këtë teritor, po ju them,
në këtë teritor do të vi dita që kërkesat do të jenë të papërballueshme për të hyrë këtu. Sepse nuk do të zgjidhen problemet e ushqimit e të klimës me jurist. Dhe besoj që do vi inshallah më shpejt sa vonë momenti që shumë kush do ta kuptojë që është e humbur rruga duke u turur gjithë juridiku. Këtu, në këtë universitet, kush investon sot në dije, i jep vetes mundësinë që jo në Shqipëri, po në çdo vend botës, të jetë i vlefshëm. Për gjithë pjesën tjetër të jetës, sepse bota nuk po shkon drejt lehtësimit, po shkon drejt dhimbjeve. Lehtësimi do vi më vonë. Kjo është e vërteta. Dhe e fundit që mos u mbaj më gjatë, po më frymëzon bardhi gjithmonë kur vi këtu, është vazhdimi i programit ton për sinergjin me Universitetin e Vjenës. Unë duhet ju them diçka që s'kam pas mundësi t'ja u them juve të gjithë në sy pedagogëve. Kam qenë shumë, jam dhe realisht shumë i lehtësuar dhe shumë i kënaqur kur rektori i Universitetit Vjenës bashku me delegacionin e tij, pasi kishin ardhur këtu, i takova në Vjenë dhe më tha kryeministri, tha, kur ka ardhur për herë të parë të flasësh me ne, dukeshe pesimist për se sa shumë mbrapa është universiteti juaj. Po të them, tha, dhe nuk kam asnjë arsye të të bëj asnjë kompliment, sepse s'është kompliment, po është e vërteta, duhet jesh shumë optimist me pedagogët që keni në Tiranë. Natyrisht që ka probleme infrastrukture, që janë në rrugën e zgjidhjes, si pas ti, por me atë grup pedagogës që ne kemi mundur të kontaktojmë dhe me atë lloj mënyre se si drejtohet ai universitet, dhe këtu prap po i hy vetes në hak se i bie po bëj fushat për Bardhin, po kjo s'është e vërtet. Unë shpresoj mos ta votoni Bardhin më, po e di që Bardhi do votohet prap. Do t'jeni absolutisht partner shumë dinjitos të universitetit tonë. Kjo është gjëja që deshte u them në fund për t'ju thënë që jam shumë i vetëdijshëm për vlerën e këtij komuniteti akademik, jam shumë i vetëdijshëm që ata që janë më me eksperiencë dhe që janë më afër pensionit, janë më të mirë se ata që janë më larg pensionit, dhe duhet bëjmë çmos që ata të parët t'i angazhojmë sa më shumë, që edhe këta të dytë të bëjnë sa më shumë si ata, në mënyrë që të garantojmë të gjithë vazhdimsinë, dhe në mënyrë që të japim gjithçka këtij universiteti. Kush i jep gjithçka këtij universiteti, ka dhënë gjithçka për të ardhmen e këtij vendi, sepse ka dhënë gjithçka për bazën e jetës, që është ushqimi, që është mjedisi, që është shëndeti. Dhe këto të treja janë të gjitha lidhur me të universitet. Kur vjen dita për të shkuar në spital, mund të jetë shumë vonë. Por çfarë mësohet tu dhe çfarë nga këtu transferohet në territor, është ndër të tjera edhe një mbështetje e madhe për shëndetin e të gjithë njerëzve tanë. Shumë faleminderit.